Rama thirrje në OKB, njihni Kosovën, Asambleja nuk është e plot pa të. Kryeministri Edi Rama gjatë fjalës së tij në Asamblenë e përgjithshme të OKB-s i ka bërë thirrje shteteve të njohin Kosovën. Rama tha se Asambleja nuk është e plot pa Kosovën, kjo Asamble nuk është e plot dhe s'do të jetë e plot pa të. Më keni dëgjuar të bëj thirrje për njohjen e Kosovës. Është ftesë për të njohur realitetet e reja, nuk është fiksim. Kujdo që do të shoh se një Kosovë e pavarur dhe sovrane është një realitet që vazhdon prej 13 vitesh. Maturia, kuraja do të lejoj Serbin të heqë barën e të shkuarës. Ka thënë Rama.